Deputetët Demokratë të Shkodrës kanë parë nga afër situata në zonat e përmbytura në këtë qark. Kryeparlamentarja Topalli ka inspektuar lagjen Ajasem dhe u ka bërë thirrje banorëve të mos rrezikojnë jetën e tyre për të lënë shtëpitë për të sistemuar në banesat e përzgjedhura nga shtabi i emergjencës. I ftoj të gjithë prindrit, nënat, baballarë, gjyshrit që të marrin fëmijët e tyre dhe t'i largojnë nga këtë zonë. Mostrim me shikues është dielli sot. Dhe mund të përmirësohet situata. Mund të përmirësohet, por këtë nuk e dim ne. Detyra jonë është që të largojmë çdo banor. I kërkojmë që të bashkëpunojnë me forcat e ushtrisë, të cilat janë në dispozicion të rreshtuara në të gjitha fshatrat dhe në të gjitha lagjet e gjithë kësaj zone, për të mbështetur banorët. Unë i ftoj që të mos hezitojnë, të bashkëpunojnë me forcat e ushtrisë, të bashkëpunojnë me forcat e policisë dhe të largohen nga kjo zonë. Mund të ketë rritje të mëtejshme. Topalli ka siguruar banorët se qeveria do të dëmshpërblej çdo qindark të dëmeve që do të shkaktohen nga përmbytjet. Shteti mënon dhe ka fond të veçantë për çdo dëm që atyri bëhet për t'i shpërbly, por detyra jonë është që deri në çdo sekond t'i kërkojmë atyre të bashkëpunojnë me shtetin, me ushtrinë dhe me policinë. Në zonat e përmbytura në qarkun e Shkodrës kanë qenë paraditën e diel dhe një grup deputetësh të Partisë Socialiste.